Edhe kjo është një që e përcjolli këtë 10 vjeçar të parë të shtetit të Kosovës. Derisa të gjitha shtetet përreth Kosovës, nga viti 2007, pra mbi se një dekadë, e kanë regjim të lirë pa viza për qytetarët të saj, Bashkimi Evropian vazhdoi të mbajë Kosovën si një geto të izoluar brenda gjitha shteteve tjera dhe shpresoj se për një maksimum 2 vite Kosova do të çlirohet nga kjo bllokadë hermetike që i bëhet regjimit të qarkullimit të saj. Dy parakushte qendrore për heqjen e vizave mbeten dhe kjo është niveli i korrupsionit dhe përfundimi i demarkacionit, përkësish ratifikimi i marrëveshjes për demarkacion me Malin e Zi. Derisa i pari është i brendshëm, i dyti është i jashtëm dhe me tejkalimin e këtyre dy kushteve shpresoj se do hapet edhe mundësia që qytetarët e Kosovës lirshëm të qarkullojnë në Evropë pa vizë. Është një proces jashtëzakonisht i komplikuar, jashtëzakonisht i rëndë, por vetë fakti se me gjashtë shkurt Bashkimi Evropian ndërpreu situatën e status quo-s 15 vjeçare që nga agjenda e Selanikut e vitit 2003 jep shpresë se BE-ja po i rikthehet Ballkanit Perëndimor. Gjithsesi se këto nuk e bën nga dëshira apo nga ndonjë orientim idealist, po e bën për shkak të sfidave dhe kërcënimeve që vijnë jashtë komunitetit euroatlantik, siç është Rusia, siç është ISIS-i. Dhe unë shpresoj se në Brukseli kanë kuptuar se lënja edhe për një 15 vite në një status quo tjetër të Ballkanit Perëndimor, sigurisht e kjo nuk do thotë se do të ketë antarësime me automatizëm apo si themi me rrugë të lehtë e të shpejtë. Mbeten kriteret e Kopenhagës dhe të Madridit që duhet shtetet kandidatet i plotësojnë dhe ky nuk do të jetë proces i lehtë, s'paku jo në 10 vite të ardhme. I vlerësoj si raportet të dy shteteve fqinje, në të cilat nuk ka çështje të hapura, në të cilat ka nivel tregtie që ndoshta do të mund të ishte edhe më i lartë, ka nivel të qarkullimit të qytetarëve, ka nivel të bashkëpunimit në shumë sfera, si në sferën e arsimit, të shkencës, të tregtisë, dhe unë shpresoj se në të ardhmen, s'paku në këtë dekadën e dytë të Republikës së Kosovës, do të arrihet një liberalizim edhe më i madh i qarkullimit të qytetarëve në të dy anët e kufirit me aplikimin e modelit që ekziston midis Kosovës dhe Shqipërisë apo midis Shqipërisë dhe Malit të Zi, me një kontroll kufitar në një anë dhe me një në anë tjetër në mënyrë që të hiqen këto bariera dhe këto kontrollet administrative dyfishore që bën si në hyrje ashtu edhe në dalje në të dy shtetet anëtare. Fqinje. Unë me 17 shkurt të vitit 2008 kam qenë në Bruxelles në detyrën e ambasadorit të Republikës së Maqedonisë atje dhe kuptohet si çdo shqiptar kemi qenë të emocionuar pa mas sepse gjithë e kujtojmë rrugën jo aq të lehtë në për cilën kaloi Kosova që nga ndarja prej trungut shqiptar para një shekulli dhe tër një shekull golgotën kolonialiste sërbe në të cilin ishte Kosova. Dhe kuptohet nuk ka shqiptar në botë që nuk i gëzohet këti fakti dhe që nuk e përgëzon Kosovën për këtë arritur. Unë mbaj mend se atë ditë rrugët e Brukselit, që nga selia e NATO-s, deri tek qendra ku janë ndërtesat e Bashkimit Evropian, praktikisht ishte e bllokuar nga veturat, nga qytetarët që valonin flamujt shqiptar, kombëtar, duke kremtuar ditën kur Kosova shpalli pavarësinë.